Sezoni kombëtar përfundoi, por kjo nuk do të thotë se fillojnë pushimet. Nëse dëshiron majat, duhet stërvitje, stërvitje dhe sërish stërvitje, e kështu bën Gresi Kojaku, që u shpall lojtari më i mirë në Shqipëri në kampionatin kombëtar, qoftë për të rinj, qoftë për të rritur. 17 vjeçari i ekipit të Tiranës shprehet i lumtur në intervistën për ABC-n, ndërsa synon të shkojë në Olimpiadë. Me stërvitje, me punë, arrihet çdo gjë. Edhe jam shumë i kënaqur. Ky kampionat ishte shumë i rëndësishëm për mua, si ishte kampionat kombëtar për të rinj dhe për të rritur. Ja dolëm. Me garat që mora kampionatin ishin 50 delfin dhe 50 stil lir. Prisja akoma më mirë, po që ishin pak smur. Synimet e mia janë për lojrat olimpike, të arri lojrat olimpike. Tani në Izrael kemi garat deri në 9 shtator. Unë të shirka me rezultat. Rezultat besoj se jam 2 sekonda ose 3 sekonda. Mund të arrim, ka kohë, shumë kohë. Pas 12 vjetësh me notin, Gresi Kojaku dëshiron të ketë një arritje të madhe në kampionatin botror. Është një arritje shumë e madhe. Në notin shqiptar asnjë nuk e ka arritur 16-ën, të futet në 16-ën. Më të mirë po. Unë kam gati 12 vjet në not, po që në fillim jam arritur me vllajin, tani jam me Tiranën, me profesor Arianin. Jam shumë i kënaqur. Trajneri i tij Arian Fetisha, që ka një ekip të fortë si Tirana, veçon padyshim Gresin. Veçojmë Gresi Kojakun që 3 herë kampion absolut i Shqipërisë në kampionatin kombëtar në pish 25-she, po ashtu dhe Kupa Shqipërisë para 3 javësh dhe kampionatin kombëtar për të rinj për të rritur. Vitin që vjen kemi edhe Olimpiadën dhe janë një konkurrencë shumë të madhe, sidomos kategoria meshkuj. Mos harrojmë, kemi notar nga Belgjika, shqiptar, nga diaspora, nga Australia, nga Italia, po ashtu dhe brenda për brenda Shqipërisë. Në kampionatin botror, qofse Gresi Kojaku arrin të futet në 16 që më mirë botës, mendoj ky suksesi më i mirë për Shqipërinë tek stili delfin, ka parametra jashtëzakonisht të mira, tek roli po ashtu.